Presidenti zgjedhur amerikan Donald Trump pritet të emërojë senatorin e Floridas Marco Rubio si sekretar shteti, raporton e përditshmi amerikane The New York Times. Gazeta ka cituar tre njerëz të cilët kanë thënë se vendimi nuk është final, por Trump duket i vendosur për Rubion, një besnik i Trump, të cilin ai megjithatë nuk e zgjodhi kandidat për nën president. Emri Rubios është përmendur vazhdimisht javën e fundit si njëri prej personave në krye të diplomacisë amerikane në administratën e ardhshme. Më parë emri i Richard Grenell, i dërguar i Trumpit për Ballkanin në administratën e kaluar, është përmendur për këtë post. Nëse emërohet Rubio, do të bëhet arkitekti kryesor i vizionit të Trump, Amerika e para, dhe do të çojë përpara synimet e Trump për dhënien fund të luftrave në Ukrainë dhe lindjen e mesme. Senatori tjetër nga Florida, Rick Scott, e ka uruar Rubion përmes një mesazhi në platformat sociale, duke thënë se ai do të ringjallë udhëheqjen amerikane në botë, sidomos në Amerikën Latine, pasi ai përfaqëson Shtetet e Bashkuara me dinjitet dhe guxim. Nominimi i Rubios kongresist me përjardhje nga Kuba do të përbënte kthes në marrëdhëniet me Trump. Në vitin 2016 ata garuan për të fituar nominimin e republikanëve për zgjedhjet presidenciale amerikane. He sells it to a lobbyist who's probably here for $380,000.